në një moment tjetër. Oh, oh, ej, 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 ej. Kalem, kalem, kalem. Hajde, hajde pastroje qitu skenën pak. Qe për me zbërtit, ka dalë. Jo, jo, s'po bërtas, po... Jo, s'po bërtet, as po penin vetin, a? Po të thirr, po Po, po, atë është të thirr ty gjithë shpia. Hajde, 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 hajde. Po, çka ki, nuk po ke disponim diçka? Jam disponim. A, çka ki? Na shkoi jeta keq shqiptarëve tu pastru burrë, pastro në Gjermani, pastro këtu, që 15 vjet u bo pavarësia, ej, 15 vjet, gati ja hin bylyk, unë hala, hala tu pastru në Krejt jeta më shkoi tu pastru. Po, qysh po kalon Gjermania atje? Çka po të thotë shefi? Qysh po kalon? A, shefi më do shumë. Ha? Si të më sheh ku je Eran, hajde kotone. Ktheje shpinën, vëp, të më qenë honët ma qetë 50 kila në shpinë, vëp. Dhe duhet. Edhe? Që e thët në shtatin katë për pjetë. Po, a? Edhe qaq shumë më dënë, ka dy thasë mi qetë ka njëherë. Ka një herë, parë, po, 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 Kur shkollohesh, që shte ki. A, a. Ti me shkollë, burrë, bële ka që s'ka ka këthy shpinën kërkuj, halo. A ne, apo, apo vjen pak ma, ma qiknaj, se ju shkruj që Ja, tash me ta në unë ka dëni me si marrë. Po e ke do na imi më qosh atje. Me si më keni gjetë pa shkollë, tash krejt ka me fshi, dejte me tërne ka tjetë. Mirë, mirë, edhe qanin, ai pak, hajtë po, aty. Po, ka dush. Ofroj aty. Çka, po çka ta merr menja mo kalem? Pse na shqiptarët kështu jemi mrapa? Pse jem demela, një e dyta jem pa shkollë. Ha. Po burrë. Gjermani që ti shkollën, a na çohemi në katun atje qikat i nolën pi shkolle. Po, a? Motrat e mija hala, u plakën burrë kur shkojnë komunë, din me shku japin gisht. Ku, ku, ku me hec përpara? Hajde i thënë banulla, he, ku kunon. E kam i pas shuki, po të kallzoj. E ke pa, i është bashtet punën. Hala kujton që toka është e rrafsh, kështu thot një bullë e man, në shpinë e sër ta livrit veshin, dridhet toka. Që sa me të të familje. I thash një ditë, thash, po me ko ashtë të më, shyqyr thash që s'pi vjen ai bollic rrethet, a di? Po. Ai veshin ku pe livrit, çka po t'i bë tokës, po me arë bollic ha burr? Po, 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 na gjuma, në marë, të zoti e di burr. Jo, na jem pasha zotin. Që shtë jem na shqiptar, demelo shqiptari burr, s'punon, zorin e dënë. I kam do kështë jaj, s'punon hiç burr, i pri, pret që t'i kruhet dora atë nesër ka me marrë pare. Pa punu po. s'ka na jem. Jo, valla. Jo, valla, ka dush në të kruhet, s'ka pare, do të migroja. Me nis me të kru në me dyja të isha kru burr. Të na Po. e ke po do që thojnë, po më kruhet hona, del idhnim, gratë më shumë. Po. Që që në seneve i besojmë. Po, dhe po. Ma shumë i besojmë gratë kur thojnë, po më therë guni nesër prishet moti sa e tajrë sylës burr. Po. Po, veç, pa ma hije kum pas një gru të migjës jaran. Që? E trasha ka, kam të keq zit që kaq themrat të qanën, ashtë e kini po granimin. Po? Beso burr, një me që lejke motin e vredunja. Ha. Si the ke nesër bjesh i breshën kërsit ke. Beso burr, për një javë ta kallzoj ke motin. Me që qitë ke kamën prizore, si the ke nesër dil kësit, të bëj livollën me se të të heq në emë pasha familjen. Pa problem hiç. Ja, kon, që ashtu ja kon pasha zotin. Ha. E që shtë bre në emë.